Qeveria do të shlyej detyrimet e prapambetura financiare ndaj efektiveve të policisë. Ministri i Brendshëm Tauland Balla gjatë një takimi me strukturat e komisariatit të policisë së Kavajës, sqaroi se në ditët në vijim për çdo orë punë shtesë do të kryhen pagesat. Kemi kaluar në qeveri një akt normativ ku i japim zgjidhje të gjitha pagesave të prapambetura ose detyrimeve të prapambetura me orët jashtorarit. Balla premtoi rritje të pagave të policisë në vitin 2024. Me buxhetin e shtetit për vitin 2024 ne do të kemi një rritje e cila natyrshëm ndoshta nuk është aq sa duhet, por sigurisht një hap i madh krahasuar me rritjet që kemi pasur në vitet e kaluara. Ministri i Brendshëm theksoi sërish nevojën e vetpastrimit të radhëve të policisë dhe rritjen e besimit të publikut tek uniformat blu. Gjithashtu, u angazhua për të përmirësuar kushtet e jetesës për punonjësit e policisë.